kam më që prezon bua, është në çdo hap duhet të bëni testin, a bën sens nga ana financiare. Sa herë të ndjeni ndyshim, që nuk e dini çfarë po ndodh, kujtoja një vetës këtë gjë, askush nuk e njeh biznesin tim më mirë se unë, edhe aty besoj të gjeni një zgjedhje. Domethënë, këtu është një support jashtëzakonshëm, është një support nga më të mëdhenjtë që jepet sot në Shqipëri, në një fazë të kaq të herë. I'll be keeping an eye on all of you guys going forward, and as others said, keep at it. Forza, forza. Startupi i parë që merr çekun prej $10,000 është Bubi. Ju do jeni dhe startupi që do na përfaqësoni në Gjeni, në Katania. Tu ka për startupi i dytë. Dhe startupi i tretë, cili nga juria u vlerësua që të merrte investimin grant për $10,000, është vying.